Për Bekim Balej, rikthimi tek vllaznia pas 13 vitesh është i ngjashëm me momentin kur e veshi për herë të parë këtë fanel. Në prezantimin zyrtar të tij në këtë rikthim të bujshëm në shtëpi, Bala thotë se erdhi tek vllaznia për të fituar titullin kampion. Më diçoj ngjashme me ato kur kam veshur për herë të parë fanelin, sigurisht atmosfera nje, gjithë njerëzit që takosha, miq, shok, gjithë e tumëru, ndoshta calle, edhe si ishin bindu nëse kisha firmuar sa akoma, por gjithsesi ndjesi e veçantë, domethënë që askund tjetër s'mund ta kisha marrë këtë ndjesi. Më them që në vitet e fundit në Shkodër një atmosferë tjetër, me fitimin e kupës dy herë në këtë periudhë, ndryshimet që janë bënë skuadër, një projekt serioz që më bën pjesë sa edhe mu për një kontratë 2 vite gjysë dhe ishin gjithë kushtet e favorshme për të kthy Shkodër dhe dhënë kontributin tim. Për mëtë që do t'jap më të mirën, bëj maksimumin në fushë, përse i shpesoj shënoj sa më shumë dhe golat të kthehen në pikë dhe në trofe për skuadër. Për të fitu titullin kampion, dhe mënoj që ajo është çfarë po kërkohet çdo vit, kupa është fitu dy herë, nështë nuk jep emocion më në Shkodër fitimi kupës, shë që du të ndrojmë trofeun. Ardhja tek vllaznia për Balën mund të jetë një dritare për të rikthyer edhe në kombëtaren shqiptare. Shkoda dje më kollon shumë gjona, mund më jap përsëri një vend kombëtare, unë kam qenë pjesë e saj deri tash dhe normalisht po të bëj mirë me vllaznin dhe sigurisht varet nga forma e çuria ime ajo pjesë. Telefonat e parë nga baba im, ai momentalisht nuk është në Shkodër, është në Itali dhe më tha, shof biletën sa më shpejt. Presidenti i vllaznisë Alban Xhaferi i uroi mirëseardhje në Shkodër, ndërsa shpreson që me këtë blerje Kuqeblut të arrijnë fitimin e trofeut të munguar prej 22 vitesh, ndërsa për trajnerin Josa, Bala është një njohje e vjetër. Një emër me një eksperiencë të jashtëzakonshme që ka luajtur në nivele europiane, gjithashtu edhe një lojtar kombëtare, për ne është një klasi e veçantë që Bekim Balej është pjesë e vllaznisë. Mendoj që me këtë goditje vllaznia ka plotësuar një report shumë të rëndësishëm, siç është raporti i sulmit. Jam besimtar që Bekimi do të bëjë më të mirë për vllaznin, në mënyrë që të arrijmë objektivat në fund të sezonit. Për ne lajmi i mirë është firmosja me Balën. Nuk ka nevojë të flasim për Bekimin, pavarësisht se e njoh që në hapat e parë të ardhjes tij në skuadrën e vllaznisë. Bekim Balej ka firmosur një kontratë për 2 vite e gjysmë me vllaznin, duke shpresuar që të shënojë sa më shumë gola dhe të fitojë titullin kampion.